Qindra pjesëmarrës nga pankarta Liri për Shlirimtarët, Komandant jemi me ty, UÇK, e ulek si jashtë, si dhe ato kundër Dik Martit, u grumbulluan në sheshin e UÇK-s dhe kanë marshuar drejt qendrës së qytetit në Shatërvan, duke kundështuar arrestimin e ish luftëtarit Xhemshit Krasniqi. Para të pranishmëve, i pari ka folur kryetari i Parlamentit Studentor Nehat Gashi, i cili tha se sot jemi mbledhur për të solidarizuar me pafajsin e luftëtarëve. Vetë prania jonë këtu në numër kaq të madh tregon që kemi besim të madh që lufta shlirimtare ka qenë luftë e drejtë, luftë e shëndet, luftë në mbrojtje të popullatës së pafajsme civile, luftë që është bërë në mbrojtje të qytetarëve tonë dhe ne nuk i kemi sulmuar kur askë. Vetë fakti që ne jemi në numër kaq të madh si bashkëqytetarë të tij, edhe vetë ky mot i mirë me diell këtu tregon që edhe Zoti e di që Xhemshit Krasniqi është i pafajshëm. Isa Berisha, në emër të organizatave të luftës së UÇK-s, tha se Xhemshit Krasniqi të rjetën e ti i ka shërbyer interesave të atdhejut, si dhe arrestimi i ti është i papranueshëm, sepse lufta shlirimtare ishte e pastër. Ne organizatët e dalur nga lufta ushtrisë shlirimtare të Kosovës, reagojmë ashpër ndaj arrestimit të bashkëluftëtarit, veteranit dhe komandantit ton të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, zotit Xhemshit Krasniqi. I cili të rjetën e vetë ka qenë në shërbim të shlirimit të atdheut dhe kombit shqiptar. Komandant Xhemshit Krasniqi edhe para luftës kishte qenë i arrestuar disa herë nga regjimi kriminal serboslav dhe kishte vuajtur shumë vite në burgjet e Jugoslave. Tani kjo, po ndodhë faktësisht edhe pas shlirimit të Kosovës, ku kriminalet dhe bashkëluftëtarët e tyre në vend se të ecin kokullur e të turpruar para poplit dhe të gjykohen para drejtësisë e Kosovës dhe asaj ndërkombëtare për dëm edhe vuajtje që i kanë shkaktuar poplit ton duke qenë logistika e okupatorit sërb. Ata vazhdojnë ende të bashkëpunojnë me okupatorin dhe t'i padisin e përgjykata tona luftëtarët të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, që me shumë vuajtje e sakrificë dhe me gjakun e tyre sollën lirinë e Kosovës. Kështu nuk e kemi menduar. Gjithashtu, thesisht e indinuar se gjatë arrestimit të komandant Xhemshit Krasniqit, policia Kosovës në bashkëpunime të uleksin janë sjell në mënyrë antinjerëzore, barbare, si ndaj vetë komandantit e sidomos ndaj familjarëve të tij. Organizatorët e protestës thanë se protestat pasore do të vijojnë në format të ndryshme, deri në realizimin e kërkesave të tyre për lirimin e ish e prorit Xhemshit Krasniqi.